23 vjetë më parë në burgun e Dubravës ndodhi një ndër masakrat më të mëdha në Kosovë nga regjimi i Serbisë. Brenda atij burgu famkeq u vran 130 të burgosur shqiptar, derisa të plagosur mbetën rreth 300 të tjerë. Për këtë masakër nuk është dënuar askush, derisa të mbijetuar të masakrës, duke kujtuar të merrin atyre ditëve, vazhdojnë të kërkojnë drejtësi. 23 vjet më parë në këtë vend ndodhi një nga masakrat më të mëdha në Kosovë. Sadik Zeçiri i mbijetuar i kësaj masakre, teksa kujton momentet e vështira gjatë asaj kohe, kërkon që kriminalet të dalin para drejtësisë. Një krim organizuar i cili duhet zbordhur, por deri më tash ka hasur vetë shurdhër dhe tash përshojmë që pëndodhin gjykata, pëndodhin, pëngritin akt akuza ndaj pjestorve të shqiptarëve të Kosovës e që nuk kanë as dëshmi, por me tashe tona ata akuzohen ose mbesin e përburgje e këto kemi dëshmi. Kemi njerëz që e kanë mbijetu, jam unë që kam plumin bar, unë e di nga ka orë dhe plum. Kërkesën për drejtësi e parashtroi edhe deputeti Levizjes Vetëvendosje Enver Dugolli, një herësh i mbijetuar i kësaj masakre. Në konferencën për medje para kuvendit, ai ka shfaqur edhe emrat e të vrarëve në këtë burg dhe listën e gardianëve të asaj kohe. Prokuroria duhet të zgjohet nga gjumi dhe të fillon se dëgjuar i dëshmin e këtyne njerëzve. Ne nuk po kërkojmë asgjë më shumë se drejtësi. Lavdi. Për këtë masakër, edhe Kuvendi i Kosovës ka mbajtur një minutë heshtje. Nga aty, deputeti Isak Shabani, i cili ishte dëshmitar në këtë masakër, ka pyetur se pse ende nuk po hetohet kjo masakër. Pse nuk trajtohet ky krim? Kur sot jemi mbi 800 dëshmitar të gjallë të kësaj masakre, ku edhe vet jam i mbijetuar i kësaj masakre. Drejtësi për masakren e Dubravës kërkoi edhe presidentja Vjosa Osmani. Ajo tha se ky krim makabër mbetet ende i pandeshkuar, derisa drejtësia duhet të bëjë punën e vet duke sjell autore të krimit para përgjegjësisë. Speciale kanë njoftuar se hetimet në lidhje me rastin e Dubravës janë duke vazhduar, ku deri me tani, sipas tyre, kanë arritur të identifikojnë 44 të pandehur, të cilët dyshohen se janë të përfshirë në kryerjen e veprës penale, krimi luftës kundër popullatës civile.